Ka goca që bëj sikur u bie celulari, që i dashuri ose dashnori, ti blet celularin e fundit. Është fakt, është e vërtetë kjo gjë. Po. Është e vërtetë. Dhe ka meshkuj që duan të shfrytëzohen. Po jo. Po s'ka ne. Po jo. Po ka meshkuj madje. Po s'është niveli ka qenit për telefonin. Po s'është pas se shife, ai bën këtë. Shife çfarë logjike bën ai. Po telefona ka me gabim si sot jo. Ai ka të meritova ose është bukur se ka dalë me mua. Po në fund ditës super vetë dominoja. Shkurt muhabeti në këtë studio po thuhet. Ti red, nuk di të flasësh, nuk ke kapacitet intelektual dhe agota po shfrytëzon për lek. Këto po thon gjithë. Po, pra ne zgjidhëm me fol si herën e kaluar që u bën ami këtu me muhabete gjithë kohë, se a kupton, normal ç'di me fol, jo. Këto po se si ka marrë tu un pa folën me mes, po jo, po le ç'a thon. Ore ti më shiko mu ç'a flasun. Gjoj po vëmendja ato që kam thon aty. Po i gjove, a kupton se nuk jam as rrugaç, kam bodë shkollë, di me fol. Sa thash, po ta them këtë gjë. Po se kshu po më dhirin këta mu, sikur vetëm legët kam mu, nuk kam vetë legët, ta thash. Kam qinë anë tjera, jam dhe punëtor shumë. Mos i shikoni se argjova lekun edhe që i kam unë gango, vetëm gango. Po jo, unë jam gentleman, po. Po jo vetëm e anë. Po mirë të dyja shkojnë bashkë, nuk ka ndonjë problem. Gango me gentleman. Po, po nga ana e mirë e kontekstit fjalës, jo nga ana e keq. Po, po, po. Nga ana e mirë oridi, nuk insinuaj mas gjë rreth teje. Le gjetin e dorë ndaj fashës. Kuptimi që gentlemen Aleku dhe Stenzo Sigango. Ari, qëllim, çfarë qëllimi ke me këto gocë? Pëlqen vërtet për një gjë serioze apo është ajo që the herën e shkuar në studio? Un kam qejf ta njoh shumë vajzën, pëlqen ta njoh, deri tash ishte perfekte dhe vazhdoi këm gul që ta njoh akoma. Çfarë bën Albina në jetë? Si çfarë bën Albina? Çfarë bën? Qa ke punon, qa shkolle, shkon, qa merët? Po, të shi, unë personalisht aty nuk e pyta. Ama në gjëra që do t'i zbulje me vash avash. Po, rejt, ti të rrëzë një pyës mundosh a vash avash. Po. Pa, një gjë që është primare, se qa jo goca bën në jetë, për mua të regon që... Po e përsërit për të shumë të njerë, si interesi jo ti vetëm ishe të tregoje botës që ke leke dhe që vajte me helikopter. Pa vasha, po mos të dish pa, se qarë bën ajo në një takim që keni kaluar një orë, një orë dhe mos të dish se qarë bën, po është abëcëja ke një takimi. Dhe kalëm për herën tjerë. Filloj për plesërira, ku punon të ajo, ku punon të ajo, që në këto të shi. Po të dish gjëmë bazike për një njeri që e takon, që shkolle ka bërë, që studion, nëse studion, se qarë punë e bënë. Po të shi, dhjet, ne jemi të rritur, ne kemi mbaru shkollat, jemi mbi 20 e ca vjeç, apo jo? Qarë bënë, bra, jo? Po shëpunë, shëpunë, që ka studiuar? Ore se e di unë, s'kam dalë takim dhe e di unë, ata them unë ka po master për programe që që tha. Unë s'kam dalë takim dhe e di. Edhe është pa punë. Edhe s'ma me ndi. Jo, në shko, unë dhe ti përë qanë e më të albinës, nuk më të unë kam pas ti vetëm ke ftyra sa e bugur, se kam pas pare mire në asë qa shu fare ka bo. Kjo është e të mërshme. Asë qa shu fare. Kjo është e të mërshme, unë të isha si ajo do isha ofenduar. Po ka marrë aty. Po ti bo biografi në shkollës asaje. Ta kesh fëtyra vetëm se vetëm haqë që ajo një biture e bukur. Ore bilet fara, jede ku, ja vash a vash të vire pema. Që ti e një gjepi mbushur dhe ajo është një fëtyra e bukur. Po direkt shpite të. Dhe pasaj kryojnë ato marrëdhënje. Po jo, se si jam gjithë unë ka pysat të. Ti e thjesht një gjepi mbushur dhe ajo një fëtyra e bukur. Po zdori unë që ditë parë. O, Aldona, nuk zdori që ditë parë pysu në atë. Një njeri që të përqenë, se ti ke një interes për një mashkull, dhe thot që mu më intereson e vetëm se është një fytyre bukur e i bukur, ka një problem shumë të madhë. E kam shpreju pak a Ulona ke pjesa si si trajtoj atë kamarierën që ishte gjesti të pruar e nejse. Është diçka që është e zauruar, po nuk mund të japë diçka ose një mendim e thikë, ku unë akoma nuk i kam do mundësi për një takim dytë apo të tretë. Se aji me aji sa është munduar të blej, aji është munduar më shumë të mi japi një eksperiencë të bukur se sa është munduar të më blej mua si njeri. Kupton se u bë sikur unë e thira në takim. Ishte gjithë çështja që ai të më impresionoi mua sa më shumë, kupto? Nuk e shikoj si ngërç të që nuk më ka pyetur se me çfarë merrem, ku dal apo e shumë e shumë tjera, se janë ca informacione që mbase ai mund t'i marrë vesh edhe me kohën. Ai thjesht është munduar të më impresionoj mua, kaq. Çfarë s'të pëlqeu tek mënyra si foli me kamarin? Ishte shumë arrogant, vetëm ke kjo pjesë që nuk më pëlqeu, pjesa e arrogancës që do t'i e vëre këtë gjë, komunikimi. Patjetër komunikimi me njerëzit e tjerë që është çelësi si bazë, unë nuk është marrëdhënie vetëm unë në redin, është dhe redin me tjerë se nuk mund të rrit dot marrëdhënie me një njerëz që nuk e njeh në gjitha drejtimet. Po pse i fole ashtu kamarierës në atë formë? Po s'm ka sill prosecco, prosecco që bën po diun 35000 lekë. Po ka lekë, ka si dalë nuk është për kapacitetin e tij për seko, më çan fruti. E ka ofenduar. Po bleni më ta të pyesni herë çumi mor, jo. Thjesht po di. Ai diu ofenduar që ajo
mendoj që ti mund të merje prosecco dhe jo një gjë tjetër ashtu. Po tash gjithë jetës tonë kemi qenë në për këto vende luksoze, gjithmonë kemi qenë lart. Edhe tash unë atë vend shkoj për herë, edhe rastësisht kishin qellu kamarier që nuk e njeha. Edhe ai thot për herë shmen. Mshill një shapo, jo, nuk kishte qellu kamarier e njëjtë, kishte ndru kamarier, edhe pas ndru turnin. Kishte sjell një shampanjë shumë të lirë. Që sa bonte lira ajo? Po ku dion me magazime shumis bën 30-40 mil lek, aty e shitet 7 mil lek. Ore, ti pse 30 mil lek duken pak ty? Kam punuar që të jem në standardet larta. O Nisa, ai ka bë 5000 euro takim zemra. Ti kujt duhet kesh mik? Në momentin kur një person si Redi dhe shumë të tjerë si Redi investon tek një femër aq shumë dhe në fund ajo femër investon në kuptimin e mirë të fjalës dhe në fund ajo femër nuk e do më të dalë me të, dalin shumë probleme dhe unë jam shumë të koha që i dha vetes me mua, i investoj të koha. O, e Nisa, po mirë, ti që shumë ta kishte bërë ty Redi këtë gjënë një takim, ti do ishe ndjerë e ofenduar? Do kisha pasur frikë se do hecë më të takimi, se nësa një mashkull bën shumë për një femër në fillim, bën shumë për një femër në fillim, dhe në fund fare, ajo femra nuk do ketë më interes për atë mashkull, a i loj mashkull e janë di jetën, dhe i gjitha të investim që ka qëtë për atë femër janë djerë nga mundë. Po të dhimë se le të redit ju e Nisa. Po të dhimë se le këtë bushë të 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 ti Albës që unë investova këty, dhe me thënë, ju si me më një shumë arrogante. Dhe Redi, këtu do jemi, nesër pas nesër, nëse Albina nuk do shfaq që më interes për Redi, dhe thotë, unë për ty kam për këtë, kam për atë, kam për këtë. Por e se me të da të që e marë ti po, me ato që e marë ti po, me ato që e marë ti po, për e me mu. Asë i gjës të ti përmen. Asë i gjë, asë i gjë nuk i përmen e bina të sonë. Asë i gjë, Allah zë do gjë. Oke, takimin e bleve i të po. Takimin e bleve me dolqë. Le e ta gjëmë qika të se ka fjetë bumë. Alba, fol, alba, alba, fol. Ti shpinë në dashurime të femë me qatë të rejti. Apo mas mos e fusni Redin me një thes me shumicës si ekziston në realitet. Ai është vetë të shfaqë vetë duke përmend atë që ai ka bërë. Redit akoma nuk e ka ardhur shprehje që a do e përmend apo s'do e përmend. Po ja se do shohë. Mirë, shumë sa ende të kuptoj. Pa me pa të shkëqin drejt dot. Dhe në rast se për ne që jemi shtresë mesme ose shtresë të varfër, na duket që Redi ka investuar shumë, për Redin mund të jetë diçka 0.001% ajo që ka bu për Albinën dhe aje e lugarit diçka normale se ka diçka për diçmërie. Përse për ne o shumë nuk kemi drit të parëgjykojmë Redin. Nuk pa ajo është jetë një zati për ato shifa e investime me gjithë duat atë se kesh interpretohet nga pjesa e Nisës. A i investoj në kohën që i dha me mua. Nuk investoj Redi tek femra, investoj ke koha. Mirë. Ta e qyt. Para se kalon tani te pjesa tjetër e takimit, një sekond, para se të kalon te pjesa tjetër, Redi për ty kam një fjalë të fundit. Ti tëra e fundit që i drejtohesh vajzave në këtë rast e Nisës, pusho, pusho, pusho. Më thënë harroç apo diskutojmë tani, këtu ke për detyrë të respektosh vajzat, kur Nisa flet ta dëgjosh deri në fund. Të kërkojnë diës në bojë të bal. Tani dua vetëm një fjalë nga Risoni. Dua vetëm një fjalë nga Risoni me çse bëre një fytyrë Rison kur Redi i tha Nisës, me ata që je marr ti mbase po, mund ta përmendin që un kam bër këtë gjë, këtë gjë, po s'e bëj kur. Redi harroi që deri para ca kohësh i lëpije i vetëm mbrapa e Nisës. Po ç'a lëpije më sa thumë. Po lëro Redi më trego mua kush ti apo Redi ose portshë ato. Lëpia sa ju. Po baba mora. Mora po kot vetëm model aty e mua më tregon mua kam bler makinë 160 mijë euro. E del na krau tjetër aty as 10 mijë euro se kemar. Po baba Redi se të njëjim kush jemi. Na bëj kot tash. Ço tu ti ço makina e. Po baba tash mora bëj kot. Ço ti me kom vjet ti para punës. Po ti ke çam ulti më tregon mua. Ti ishe po do kisha sonë. Isa kot më gjithë sonë. Sinqer siç jam. O ti që s'e ke. Sa ti del vetë dy vjet. Po më tregon mua çfarë shkolla kam bërë unë. Po ti deri para ta kohë që ti ke. Deri para ta kohë që ti ishe i thoshe asaj ka pëlqim për ty, vdes për ty. O vlla, do të dalë ti se ti je. Po ti s'e ke asaj shpreh. Po ti s'e ke asaj shpreh. Ri aty ti. Është ekspert. Po flas ajo. Ti më jesh për mua. Ti s'e di çfarë ti bën. Po lëra më tregon mua se na merr ke marrë robot dhe më tregon ti me makinën. Po redi. Makinës ti që s'e ke. Po mua vetë ordinere që bën ti. E dyta punë. Po pranoj se ke pëlqim për atë. Ke patent. Po lëra më tregon mua. Patent, patent,
Tani në rastin se ato shprej një pëlqim shumë të madh, mund t'ja jap një mundësi. Si ja jep mundësin, duke i bërë dhurata apo duke shfaqur redin si redi? Apo kjo është redi? Qose gocat sillen mirë, edhe të më zgjedhin me dëshirë, me zemër, do t'ja jap një shans. Do t'ja jap, nëse e meritojnë. Ka dashur që ti intrigoj pak që edhe atë të ketë një takim basë edhe me ato? Në base dhe ato të gënjehen, se jo, nga gjithë kjo gjelozi që shfaqën. Nuk është e kam dhe një komend këtë eksakt për gocat, po... Ndë një herë edhe diamanti është i vogël, po shkëlqen shumë. Lutem, më sill dhe faturën për parkimin e helikopterit që kemi zënë vendin këtu, për këtë k***, bëtë më shumë. Po. Po të radita dhe tua, sa fëmijë jeni në shpi? Jam i vetëm. Vetëm ti, s'ke blas motër? Asnjë. I vetëmi, quni pleqëris. Bëra disa biseda rreth atij si person, u mundova që ai të shfaqej pak pjesën sentimentale të vetes ti. Deri diku, nuk është se u dash 100% duke i lënë hapësirë dhe takimit tjetër, sepse do gjatë gjithë kohës të më tregoj vepra më shumë se sa fjalë. Po që në gjë kjo unë njërë? Se s'kam pyt. Ma më pëlqen që je gentil, po në një gjithë tjetër se po më ofron që të kemë atë atrakcion që kjeti ndaj meje. Qëpar do t'i të afroj unë që t'i unë t'kemë? Unë dua redin, më redin brënda, redin si karakter, se s'po ma je farë atë, nuk po t'njo farë, nuk po blej farë, asë i gjë nga ti si karakter, ti qa quni je. Unë shë jam fillim, nuk japë shumë nga vetja, jam i ftot. Nuk mund t'jepem, qaja mund t'jepem direkt të firmës ti të rekoj gjërët e mija personale. Me kohëm do t'kem besim, unë po japë siguri, presë siguri ndaj saj dhe të ecim për para pasaj, në rrasë se kemi diçka. Do t'a japë edhe... Duke përvuar dhe vajzat tjera, se tani do t'uren, besoj në një. Kam një vajzë mëndi aty që kam që jetë bë një takim, andre në bëm realitet. O, shumë falim derit, shumë falim derit. Të dalje mojtë, të t'japë dhe ty kusurin. Apo jo? Hajde, hajde më, hajde. I do shqiptare, apo euro prapë? I do shqiptare. Urdëro. Baje, falim derit shumë. Je zonjë ndërruar. Totalin ka shku gati komplet takimi, ka vajtë, ku dihun, 4.000 euro ndoshta, nuk e di, asë vetë, se di si bra logaritëse. Pagu këtej, jep bakshishe këtej, ande edhe sëse i logarita. Nuk i logaris të gjëra për një dikë që unë e kam qepë, me vërte. Ajde, një gime, po këto majhë për ne shpenzim ditore, për shu. To shpenzime të redi, shko i pjashenit të... Po, jo, nësi qiri ime... Bajnë. Prince, firmën Prince, bajnë, letje në aty ti marrin, po s'ka problem, po. Min. Ikim, marim me helikopterin tonë personalin. Po, me personalin. Se u bëllë eftotus, por ikim i dotë. Nuk më pëlqeu ai gest që dha me lekët, mu duk si ku po më trajton të ta mamë si në klysh, edhe ja dash mbrap që t'ja api klyshit vetë kë shpia. Realisht, qeni im është shumë i veçantë për mua, edhe kam vlerësim maksimal për të. Normalisht nuk e marr fare si ofensë.